Sëre të pajisur me skafandra mbrojtëse, një prej punojësve të forcave ndërkombëtare shpejt ka dhe çantë ku ndodhen bombat e gazit lotësjeves, ndërsa janë të pajisur edhe me shkopat e gomës, ku gjatë ditës së sotme janë përdorur ndaj banorëve të UNAZ-s së re. Edhe pse ka më shumë se 30 minuta që banorët e UNAZ-s kërkojnë autoambulancën, ende autoambulanca nuk ka ardhur në ndihmë të këtyre banorëve. Është zonja protetuare e cila është hera e dytë që bie pa ndjenja, por ende nuk kemi autoambulancën që t'i vinë në ndihmë. Pajisore, një protest që ndodh në çdo vend të Shqipërisë, ku shkel ky palo kryeministër me këto forcat e rendit që janë gjitha këtu, nuk e kuptoj nga e ruan këtë palo kryeministër dhe çfarë bëjnë ato aty. Këtë s'arrita kuptoj dhe kë dhunojnë? Dhunojnë këto qytetarë që ruajnë çatitë e tyre, shtëpitë e tyre për 6 muajsh në rrugë, në të ftohtë, në shi, në nuk e di, me fëmijë, me të moshuar, dhe unë nuk e kuptoj se cili prej atyre nëse do të cënohej shtëpia, do të bënin minimumin që do të bënin do të ishte ky. Dhe ja ku jemi sot, kemi 45 minuta që kemi marrë ambulancën dhe ende nuk ka ardhur. Ato forca kanë hedhur gaz lotësjellës ndaj protestuesve, të cilët nga fillimi kanë qenë paqësorë. Thjesht donin të pristin rrugën kryeministrit në ikje, i cili vetëm burr nuk është që merret me qytetarët e këtij kombi. Qytetarët nuk e duan dhe ai duhet të ikin dhe këtë duhet ta kuptoj. Ju faleminderit. Ishte ky reagimi ish deputetit Oriola Pampuri. Duhet theksuar Klodi që dy prej banoreve edhe protestuesve në fakt aktualisht në këtë moment janë pa ndjenjë, ambulanca është hirur qysh para disa minutash, por ende nuk ka mbritur. Është tensionuar sërish situata. Janë dy banorë që në këtë moment ndodhen pa ndjenjë dhe në këtë moment e po mbrin edhe ambulanca. Luftë si me Serbin. Ju jeni banorë? Po, unë jam aty, ku bëhet protesta. E kam shtëpinë, ne kemi dalë dhe thanë që të vijë kryeministri. Edhe dolëm zonë që të hapi një, se ne s'kemi ku të vëmë. O litarin, o të mbërë. Një sjarim nga kryeministri. Po duan, po si, nuk kemi ku të vëmë, se aty janë për palatet. Të tërë kanë marë, ne të dalim rrugë të madhe 25 vjetë këtu. Falem dhe rëti. Nuk të moment janë duke u shoqëruar edhe po. Në fakt, ashtu sikur se dëgjuat edhe ish deputeten Oriola Pampuri, kanë mbritur me bonese dhe ambulancat, ndoshta për shkak të trafikut. E rëndësishme është që në këtë moment e zonjat që ishin pa ndjenjë apo marrin ndihmën e parë mjekësore. Situata është pritur keq edhe nga të afërm, qoftë zonjave që aktualisht po. Po, Klodi, do të marrim dhe atë informacion, vetëm pak minuta sa të shoqërohen edhe dy zonjat që janë pa ndjenjë dhe të qetësohen pak familjar në mënyrë që edhe ti marrim. Më fal, mund t'ju bëj një pyetje? Jo, jam Terez. Jam Terez për pyetje ato. Zonjat humbën ndjenjat për shkak të gjendjes së tyre të rënduar emocionale, psikologjike apo se u shtyn nga forcat? U shtyn nga forcat e policisë.